Temperaturat e larta të cilat po ndezin vendin në Durrës shoqërohen nga mungesa e furnizimit me ujë të pishëm, duke krijuar një situatë alarmante thuajse në të gjithë qytetin dhe rrethinat e tij. Më alarmante gjendja paraqitet në zonën e plazhit, ku prej një muaji tashmë uji i pishëm thuajse mungon fare. Sot banorët e kësaj lagje kanë ngritur zërin, duke kërkuar zgjidhjen e problemit. Problemi që ndron me ujin e pishëm se kemi të paktën një muaj nga rrjeti nuk po na vjen uji dhe kur na herdhi një ditë ishte gjithë i ndotur, më fal që po them, ishte gjithë ujrat zeza. Dhe ishte përzier me fekale. Më pas asaj kohë nuk na herdhi më ujë dhe kemi një muaj pa ujë. Jemi detyruar, kemi bërë puse. Dhe aktualisht po furnizohemi komplet ky pallat këtu, edhe të gjithë të tjerët me ujë puse. Unë ke banesa ime kam një muaj fiks që nuk më vjen as edhe një pikë ujë. Si me bot, unë deri tashti kam bler 5 botë ujë, 10.000 lekë reja, deri tashti. Sot duhet të më zënë radhën dhe për botin, sepse atje thot prit të vi, sepse boti duhet të presë radhë vitë ujë shpi. Po të njëti problem kemi, s'kemi një asim pik ujë, kemi bua pus vetë, i paguam lekë të bëm pusin, i marim ujë që lajme. Po ajo nuk është i përdoqë, vetëm për banjë, për kështu, se asë nuk bëndot banjë, asë nuk lajsh do të asish, vetëm për vëcen përdoret. Nuk vjen asgjë. Uji i vjetë botet sa të mund si pikë të shiut, këtu te ne s'ka ujë. Për mua është faj menaxhimit ujit. Se po ta lëshoj një orë, neve një orë ujë duam, sa të na mbushën depozitat, i kemi për gjithë ditën. Po këta e shojnë pakat, e hapin pakat, sa shineskën gjithë shesin ujin atje. Tash u bo një muaj që s'ka mi ujë fare. Vjen ujti me ajer. Fullska, ve pompa, ve shu, edhe ku vje punë e faturimit, paguim ajer. Ka e ditë a herë, problemet kërësore jonë, kanalizimet dhe ujë. A është e dytë a herë, a shu që mërëna javet, shpija, ka ati aty ku bënë jonë, a shmyt me ujë fekalesh. A shu shpija ime, hajder shifin i situ, është bëhe pa banushme. Po përsa i përket ujtë pishëm? Përsa i përket ujtë pishëm që t'ju nuk bat fjallë, për një mujë që t'ju është ashtu, ne s'kemi pas ashtu, që vestë në ujtë pusi. Edhe kur vje puna, me pagu, du t'me pagu ashtu, regullisht. Nuk kemi pikoj. Nuk ka gjithë zona, po vetë në palatë juaj? Jo, nuk ka gjithë zona këtu. Janë shumë zona që nuk ka ujtë. Nuk kemi veshë, u bëjena bo për vdekje. Shkojmë anë kërë, morën veshë asë një. Ska, thonë. Ska, ha, që do bëjmë? A dhe ditë se gjithë... Lekët i pagujme, dritat gjitha i pagujme në. Banorët shprehen se ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve në Durrës bën biznes në kurriz të qytetarëve, duke e shitur ujin me bote. Ata thonë se sapo të porositësh një botë me ujë në harkun e 10 minutave ke tek shtëpia. Në këtë mënyrë, ata ngren zërin dhe pyesin se ku e gjejnë ujin ata që e shesin, ndërkohë që thonë se burimet shterojnë. Problemi këtu është shumë alarmant. Nuk ka ujë. Nuk kemi asnjë lloj shërbimi, nuk mendoj që është çështje faturash, sepse kjo punë është me vite, po dihet nga të gjithë banorët që po të morësh botin telefon për 5 minuta të vjen ujti me lek, ku e gjeti ujtin ai? Do të thoni që tregtohet. Kjo punë duket se po biznes. Se s'ka arsye tjetër. Faturat pak a shumë paguhen. Mungesa e furnizimit me ujë të pishëm është kryefjalë në këto ditë nxehta verë në qytetin e Durrësit dhe rrethinat e tij. Duke marrë parasysh shkaqet, me shumë gjas, problemi i furnizimit me ujë të pishëm nuk pritet të zgjidhet shpejt, por ka të ngjarë që situata të bëhet madje edhe më kritike. Në këto kushte, ujësjelljes kanalizime e Durrësit u kërkon abonentëve të tij të mos e keq përdorin ujin, ndërkohë që i paralajmëron edhe me masën ndëshkuese.